Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme, do të flasim për situatën më të fundit nga koronavirusi, kështu 21 raste të reja janë konfirmuar me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton, mes të cilëve një personel mjekësor dhe 2 fëmijë simptomatik. Numri i personave të prekur ka shkuar kështu në 467, ndërsa janë në total 4070 testime që janë kryer gjithsej. Në 24 orëshin që lëm pas, janë konfirmuar 21 raste të reja pozitiv me COVID-19, nga të cilët një personel shëndetësor dhe 2 fëmijë që janë asimptomatik. Deri në këto momente janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 467 raste. Në 24 orët e fundit, 15 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve. Në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 43 të shtruar, 7 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Ndërsa në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi, gjenden të shtruar 9 pacientë, 7 janë në terapi intensive, ndërsa 5 prej tyre janë të intubuar. Totali pacientëve të shtruar në të 2 spitalet është 52. Harta e të prekurve nga COVID-19 zgjerohet në Tiranë me 6 raste, Shkodër 13, Durrës 1 dhe Has 1 rast. E hëna ka nisur me rregullat e reja të karantinës në të gjithë vendin, kështu duke filluar nga sot, farmacit, furrat e bukës, supermarketet dhe dyqanet do të qëndrojnë të hapura deri në orën 17:30. Po ashtu edhe qytetarët do të kenë mundësi që të shfrytëzojnë 90 minutat e lejes brenda këtij orari. Urdhri i Ministrisë së Shëndetësisë përcakton se sërish do të lejohet vetëm një pjesëtar për çdo familje që të dalë për të bërë blerjet e nevojshme. Administratorët e bizneseve kanë detyrë të pajisin punonjësit me maska dhe doreza, ndërkohë që në tregje apo dyqane do të duhet të respektohet distanca prej 1.5 metrash mes qytetarëve. E premtja pasdite do të rikthejë sërish izolimin total deri në nisje të javës së re. Do të shohim tani si ka ndryshuar situata në qytetin e Durrësit me vendosjen e rregullore së re. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren Enkeleda Arapi. Enkeleda, a ka pasur më pak dyndje në radhët e dyqaneve dhe si kanë qenë lëvizjet në qytet sot? Të përshëndes, në fakt në qytetin e Durrësit, të referuar ndërrimit të fashës së orareve, ka pasur më pak lëvizje në orët e parë të mëngjesit, ashtu sikur se jemi mësuar t'i shohim në ditët e kaluara. Në fakt, ka një ndërgjegjësim nga ana e qytetarëve të cilët tashmë po i respektojnë masat, pikërisht në vendin ku ndodhem patrullojnë edhe efektivat e policisë të cilët bëjnë shpërndarjen e njerëzve nëse ato po ecin në grup apo janë të paautorizuar dhe penalizohen nga ana efektivave të policisë. Vetëm në 5 minuta në këtë zonë janë penalizuar 6 persona. Ajo çka dua të theksoj është se në qytet paktën në momentin që flasim ka një rënje të fluksit të lëvizjes së qytetarëve, por edhe të automjeteve, ndoshta kjo referuar edhe zgjatjes së orare që qytetarët preferojnë të kryejnë në shpenzime ditore në një periudhë tjetër kohore. Mirë, atëre, Enkeleda, është e qartë, unë të falenderoj. Për herë të parë që nga rënja e epidemisë, shifrat duket se po japin sinjale pozitive, numri i të shëruarve nga COVID-19 që nga 8 marsi është më i lartë se sa ai i të infektuarve aktiv. Numri të shëruarve u kalon për herë të parë atyre që janë të infektuar aktiv. Ky grafik tregon se prej 8 marsit, kur numri të infektuarve po rritej në vendin ton, krejtëndryshe ndodhte me të shëruarit. Deri më 22 mars në vendin ton po rritej numri të infektuarve, duke arritur në 89, ndërsa numri atyre që rezultonin negativ pas 2 testeve të kryera ishte vetëm 3. Pikërisht më 22 mars ishin 3 pacientët e parë që dolën të shëruar nga spitali infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Ashtu siç duket dhe në këto pamje, në grafikun e shifrave të situatës Covid në vendin ton, data 5 prill shënoi edhe pikun e kurbës së të infektuarve në vendin ton. Në vend regjistroheshin 361 të infektuar dhe 104 persona të shëruar. Numri i personave aktiv të infektuar ishte 257 dhe 21 persona kishin ndruar jetë, por fundi javës të 5 solli një përmbysje të numrit të infektuarve dhe të shëruarve. Në 11 prill Shqipëria kishte vetëm 206 infektuar aktiv, ndërsa të shëruarit arritën në 217.
10 persona janë dëshkuar me gjobë në Vlorë pasi janë kapur nga policia duke luajtur futboll në pyllin e sodës gjatë kohës së karantinës. Për këtë ngjarje janë pezulluar nga detyra edhe shefi i qarkullimit rrugor në Vlorë pasi ishte një nga personat që luante futboll dhe një punonjës policie që konstatoi ngjarjen, por nuk mori masa ndaj tyre. Të 10 persona tashmë po qëndrojnë të izoluar në banesat e tyre për 14 ditë dhe do të mbahen në mbikëqyrje nga uniformat blu. Parlamenti do të mblidhet të njëjtën e 16 prillit për të miratuar disa masa dhe akte normative me fuqinë e ligjit dhe projekt ligje që kanë të bëjnë me COVID-19. Pjesë e votimeve do të jenë edhe ndryshimet në kodin penal, ku mosbindja ndaj masave të marra në rastet e gjendjes së jashtëzakonshme apo gjendjes së fatkeqësisë natyrore do të cilësohet kundravajtje penale dhe do të dënohet me gjobë deri më 6 muaj burg. Në rastet kur kjo sjellje rezulton e përsëritur, atëherë rrezikohet një dënim nga 30 ditë deri në 1 vit burg dhe kur konstatohet se për shkak të kësaj shkelje është shkaktuar rrezikimi i jetës apo vdekje e personave, atëherë dënimi me burgim shkon deri në 5 vjet. Seanca e të njëjtës do të zhvillohet në masa të larta sigurie sa i përket zbatimit të rregullave për koronavirusin. Çmimi i naftës është ulur sërish në tregun e pakicës në vendin ton dhe reflekton goditjen që ka marrë kërkesa për naftë në bursa. Një fuqi është shitur këtë javë në tregjet ndërkombëtare me çmimit më të ulët prej një dekade në $20. Çmimet e karburanteve kanë vazhduar rënje në tregun e brendshëm dhe gjatë kësaj jave. Vlera një litri naftë është barazuar me atë të benzinës, ndërsa në harkun kohor të 10 ditëve, ulja është mesatarisht me 5 lek për litër. Në fund të marsit, çmimi mesatar i një litri naftë ishte 164 lek, ndërsa këtë javë pikat e karburantit të pakicës e shesin me 158 lek. Ulja ka ndodhur duke patur si shkak rënien e çmimit të gazrave dhe karburanteve në tregjet ndërkombëtare. Një fuqi është shitur gjatë ditëve të fundit me çmimin e $20, duke shënuar vlerën më të ulët të një dekade. Kërkesa globale për të konsumuar karburant është përgjysmuar që prej nisjes së marrjes së masave kundër përhapjes së COVID-19 dhe ndalimit të fluturimeve në shumë shtete. Goditja e çmimit në bursa rrezikon ecurinë e eksporteve shqiptare të naftës bruto dhe pritet të ndikojë edhe në mbledhjen e të ardhurave nga taksat e karburantit në buxhetin e shtetit, për shkak se shitjet janë ulur me 70%. Mbi 100.000 automjete në vendin ton nuk janë të siguruara për shkak të situatës. Interesi i qytetarëve ka rënë si për mjetet motorike, ashtu edhe për pasuritë e patundshme. Mbi 100.000 mjete motorike që përbën 20% të numrit të makinave nuk janë të siguruara. Ky numër ka ardhur në rritje së fundi edhe nga bllokimi i qarkullimit të qytetarëve me makina, me përjashtim të subjekteve të lejuara. Në një intervistë me Skype, kreu i shoqatës së siguruesve Edvin Livohova thotë se aktualisht tregu ka pësuar një tkurje për shkak të rënies së qarkullimit të mjeteve, ndërsa rënje ka edhe sigurimi i pronave. Ka pasur domethënë rënje për sa i përket si thosh numrit të klientë për sa i përket sigurimit motorik, dhe kjo lidhet sigurisht me një pjesë të cilët nuk kanë nevojë të shkojnë bëjnë sigurojnë mjetin para që kosa mjeti nuk lëviz, por një pjesë e tyre që ne i shohim në qarkullim kanë ardhur, kanë rinovuar policat e sigurimit nëse i ka ardhur afati. Libova sqaron se kërkesat për shtyrje të afatit të policës së sigurimit për disa muaj për automjetet e siguruara nuk mund të diskutohet, pasi policia e sigurimit është një kontratë mes palëve, por ai thotë se negociata të tilla mund të bëhen me vullnetin e kompanisë dhe qytetarit. Nuk është se ka një qëndrim të përgjithshëm dhe nuk ka sens edhe ligjor për të bërë kthim të policës apo falje të një periudhe, sepse policat janë me një afat caktuar një vjeçar. Kompanitë e sigurimit bëjnë thirrje që pronarët e automjeteve të mos shfrytëzojnë këtë situatë për të mos siguruar mjetin, pronën apo jetën, ndërsa kanë përshtatur punën duke ofruar shërbim postar për dërgimin e kontratës së sigurimit. Në këtë kohë tregu ka patur një tkurje të ardhurave, ndërsa vijohet normalisht me dëmshpërblimin për dëmet e shkaktuara nga tërmeti, të cilat kanë arritur një shifër prej 30 milionë eurosh. Në një seancë të pazakontë, gjykata e Tiranës ka caktuar masën e arrestit me burg për Orges Bilbilin, i arrestuar 2 ditë më parë nga policia. 30 vjeçari akuzohet për vrasje ndaj punonjësve të policisë mbetur në tentativë dhe për armbajtje pa leje. Arrest me burg ka vendosur gjykata për Orges Bilbilin. 30 vjeçari do të hetohet për 2 akuza: vrasje të punonjësve të policisë ngelur në tentativë dhe armbajtje pa leje. I riu plagos 2 ditë më parë nga një efektiv i policisë në zonën e Xhamllikut në kryeqytet.
Ky i fundit i kishte kërkuar lejen e daljes, por 30 vjeçari i kishte nxjerr pistoletën. Seanca në dhomën e spitalit zgjati rreth 30 minuta, ndërsa gjyqtari Kujtim Vraniçi pranoi kërkesën e prokurorisë, duke lënë në burg pa afat Bilbilin. Mbrojtja kërkoi një masë më të lehtë. Unë si avokat mbrojtjes së caktuar kryesisht mendoj dhe shëndrimin e seancës që nuk ekziston dyshim i arsyeshëm që t'ia atribuohen që personi i tim të akuzohet për atë penal. Efektivi i policisë qëlloi fillimisht në ajër dhe më pas e plagosi Bilbilin në këmbë. E plagosur mbeti dhe një kalimtare, e cila ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Bilbili konsiderohet nga policia si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, i dyshuar për disa vrasje dhe plagosje në zonën e Lushnjës. Ai është dënuar me 7 vite e 4 muaj burg si bashkëpunëtor italianit Giorgio Riformato, që tentoi të trafikonte kanabis me një avion i cili u rrëzua në plazhin e Divjakës. Në Kosovë janë ashpërsuar masat e karantinës, numri i infektuarve është shtuar me 20 pacient dhe një kompleks pallatesh në Prishtinë është izoluar plotësisht nga policia. Lajmeve një në Prishtinë, një nga vatrat e koronavirusit, sot ishte më e heshtur se kur. Ndonse deri në orën 17 qytetarët janë të lirë të lëvizjen. Pas konfirmimit edhe të 20 rasteve mbrëm vonë, qytetarët kanë preferuar të qëndrojnë në shtëpitë e tyre dhe daljet ishin kryesisht vetëm për shërbime të nevojshme. Derisa një kompleks banesor ku është edhe numri më i madh i të infektuarve është në monitorim 24 orësh nga policia. Banorët e këtij kompleksi nuk do të lejohen që të dalin nga aty për 2 javë. Në monitorim janë edhe 2 shtëpi të tjera në Prishtinë. Pas vendimit për karantinim të kryeqytetit, deri në orën 17 janë lejuar qytetarët me vendbanim në Prishtinë që të hynë në kryeqytet derisa po ktheheshin nga qytetet e tjera, ndërsa pas kësaj kohe lejohen të qarkullojnë vetëm mediat, mjekët, infermierët dhe biznese për shërbime të caktuara me leje të veçantë nga Ministria e Brendshme. Edhe qyteti i Ferizajt nga mbrëm është në karantinë, ndërsa renditet si komuna e tretë më e prekur nga koronavirusi. Derisa në rrugën Prizren Perevall në dalje të qytetit, policia ka ndaluar qarkullimin e automjeteve për të mos i lejuar qytetarët, të cilët zakonisht ditëve të vikendit janë mësyn maleve të Sharrit në Prevall. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Kryeministri britanik Boris Johnson u shfaq për herë të parë pas daljes nga spitali në një video mesazh në rrjetet sociale. Johnson falenderoi me përzemërsi mjekët që u kujdesen për të gjatë 3 ditëve në terapi intensive. Ai tha se pa përkushtimin dhe profesionalizmin e tyre, gjërat mund të kishin marrë një rrjedhë tjetër më të rrezikshme. Kryeministri u bëri thirrje britanikëve që të qëndrojnë të bashkuar për ta kaluar me sukses këtë situatë të vështirë. Të dielën ai la spitalin pas 10 ditësh kurimi me koronavirus. Fazën tjetër të kurimit ai do të kalojë në rezidencën qeveritare Chequers, rreth 60 kilometra në perëndim të Londrës. Ritmet e infektimit me COVID-19 po shtohen në Rusi. Brenda 2 ditëve është dyfishuar në mbi 2000 numri i të infektuarve, ndërsa presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen u bëri thirrje shtetasve të Bashkimit Evropian që të mos planifikojnë pushime këtë verë. Rusia mund të jetë vatra tjetër e nxehtë e koronavirusit. Shifrat e 24 orëve të fundit flasin për mbi 2100 të infektuar të rinj që e çojnë totalin e tyre për 16.000-shit, që prej nisjes së pandemisë ky vend nuk ka pasur kurrë një numër kaq të madh të infektuarish brenda një dite. Shifra është 2 herë më e lartë se 24 orëshin e kaluar. Në Moskë, Shën Pjeterburg dhe qytete të tjera të mëdha ndalohet dalja nga shtëpitë dhe banorët duhet marrin leje elektronike. Si kontinent, Europa ka numrin më të lartë të viktimave që ka përcyen këtë të diel 75.000-shin. 80% të vdekurve janë shënuar në 4 vende: Itali, Spanjë, Francë dhe Britani të Madhe, ndërsa numri i prekurve ndodhet pranë 1 milionshit. Në një intervistë për gazetën gjermane Bild, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se të moshuarit dhe personat që vuajnë nga sëmundje të ndryshme do të duhet ndoshta të qëndrojnë të izoluar deri vitin e ardhshëm, ndërsa u bëri thirrje shtetasve nga vendet europiane të mos bëjnë plane për pushime këtë verë. Italia shënoi këtë të diel mbi 400 të vdekur, shifra me ulët e viktimave ditore e javëve të fundit, që mund të tregojë se pandemisë po i afrohet fundi duke pasur parasysh edhe numrin e ulët të infektimeve të reja. 619 ishte shifra ditore e viktimave në Spanjë, që gjithsesi tregon sërish qëndrueshmëri. Shifrën më të lartë të vdekurve aktualisht e kanë Shtetet e Bashkuara, që pasi ka përcyer Italinë, renditen në vendin e parë në botë me mbi 20.000 viktima dhe më shumë se 500.000 të prekur. Pas stabilizimit të situatës në gjithë Kinën, në Pekin pritet të hapen disa shkolla, por problem përbëjnë rastet e të infektuarve të ardhur nga jashtë. Globi aktualisht numëron mbi 1.8 milion të prekur
dhe rreth 110.000 viktima. Një panel ekspertësh i Akademisë së Shkencave në Shtetet e Bashkuara thotë se ngritja e temperaturave nuk ndikon në frenimin e përhapjes së COVID-19. Sipas tyre, provat shkencore kanë treguar se pandemia mund të vihet nën kontroll vetëm përmes masave të distancimit social. Koronavirusi nuk do të zhduket me afrimin e stinës së verës dhe rritjen e temperaturave. Ky është paralajmërimi që i bëjnë presidentit amerikan Donald Trump, një panel ekspertësh nga Akademia e Shkencave në Shtetet e Bashkuara, në përgjigje të deklaratave të shefit të Shtëpisë së Bardhë se në verë prania e virusit do të reduktohej. Ekzistojnë disa prova që tregojnë se COVID-19 mund të transmetohet me më pak efektivitet në mjedise me temperaturë dhe lagështi të lartë. Sidoqoftë, kjo nuk çon në një ulje domethënëse të përhapjes së sëmundjes pa ndihmën e mekanizmave mjekësor. Në letër, përmenden disa studime të kryera në Kinë, ku thuhet se pavarësisht rritjes së temperaturës dhe lagështirës në mjedise të ndryshme, COVID-19 është përhapur me të njëjtin ritëm, ku një i prekur ka infektuar mesatarisht 2 persona të tjerë. Ekspertët thonë se rritja e temperaturave mund t'u japë më tepër kohë shkencëtarëve që po punojnë për zbulimin e vaksinave dhe ilaçeve, por masat e ashpra kundër përhapjes së koronavirusit, siç është distancimi social, duhet të vazhdojnë të qëndrojnë në fuqi. Por ndërkohë janë të shumtë qytetarët të cilët ankohen për irritim të lëkurës nga përdorimi i alkoolit dhe dezinfektantëve, dermatologët këshillojnë kështu që të shmanget ky problem. COVID-19 dhe rekomandimet për larjen e shpeshtë të duarve dhe përdorimin e alkoolit dhe dezinfektantit ka shkaktuar irritim të lëkurës. Për këtë arsye, mjekët dermatolog japin disa këshilla. Duhen aplikuar disa herë gjatë ditës kremrat emolient. Në qoftë se nuk kemi mundësi financiare për të marrë një produkt në farmaci, ne mund të blejmë thjesht një krem me vazelinë. Në rastet më të rënda, dermatologja Monika Fida rekomandon edhe përdorimin e kremit me përbërje kortizonik. Tharja e mëtejshme e duarve shoqërohet me irritim të mëtejshëm, shoqërohet me të krojtura të mëtejshme. Rekomandohet përdorimi një kremi kortikosteroid me kortizonik në darkë vetëm, tek lëkura e duarve, tek individët që vuajnë nga ekzema dhe nga disa patologji të tjera dermatologjike, siç është psoriazis. Me gjithë problemet, larja e duarve dhe përdorimi i dezinfektantëve nuk duhet të shmangen. Të vazhdojmë me këtë ritual, pra të vazhdojmë të lajmë duart sa më shpesh si të mundur për një periudhë 20 sekonda gjithmonë gjatë larjes. Duhen larë me ujë të vakët, jo me ujë shumë të nxehtë. Përdorimi i kremit me përmbajtje vazelin rekomandohet edhe tek fëmijët. Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Bashkë mirupafshim.